Kësi jo. Se shaj. Gjenje të lujmë katër, Viktor, gjenje në njonin. Jo, s'kena, desha me të vetëm me ty, kisha i më betre. Pa ja, Viktor, po mirë që ke shkuar në Shqipëri, vlla? Jo, më afër Europës jam, o zio. Ah, okay. Si ka lënë? Mirë, o zio, e të nishtë unë. Qa me bo, thash, po shikoj shitarukën e puksi, e se e kam shefër. Mos e kam zë. zë. Shkova unë për shtëpi e luajni ju. Kush? Shefer? Jo, rrin sa. Tash edhe pak. Shefer. Qa the, mos e kallëzo qa. Mos Mirë, më kallëzo adresën ti, ke shtëpia ku je tabelën e të vi tani. Ti. Po, rëp të shtëpisë. Ma shif Shqipnia nanën, po nuk derdhe. Ma të Ti. Nale loj, po rëp, xhir tabelën e shtëpisë ku je, po nuk derdha, të ma shije këtë Shqipnia nanën. Jo me trap, se ti je prej pukë, thjesht më shofish se si më shan me nanë përballë. Pa je në Amerikë, o bra. Le ku jam Jo, unë jo, shoku, në ti Evropë më është nxjerr Amerikë, tabelën, nuk në Amerikë, më po nxjerr kujdes. tabelën, më Ha? nxjerr tabelën ti e shtëpisë e je burr. Nxjerr vetëm adresën e shtëpisë edhe po të preka me dorë ma shif Shqipnia nanë, veç me më pa me më shaj herë. Më shaj përballë. Vjen ti Shoj. vet, vjen ti vet personalisht. Vetëm tek pull, po si erdha vetëm edhe as me gja me veti, as i sen drejt e mren ke shtëpia. Tone. Tonër. Hape. Hape. Po, vetëm mos dalin Sami. Ha? Mos dalin Cili Sam? Prej live-i. Kush Samër? Që ky Sam. Jo. Jo, mu më del që kjo patllake, rëp të motrën zot, mu më del ko. Jo, dale ta kallzoj unë adresën, vetëm trin Sami këtu them. Ros, tri, kush doja shu, jo, dil ti sem, se me ty s'kam punë, s'du me mu përzim këtë punë, se ti je njeri mirë, shoku si je TikTokut, ke ngel shtu, ty s'kam punë, s'ke ra në shaf, as t'kam ra në Jo, shaf, as di shaf. Jo, Pjesët vlla, njëfët dhe respekt. familjarët edhe s'du mu përzi e bish, se kam lidhje mish me ata njerëz të tu. Kurse tjerë usha puks, dil e trego adresën. Ti lë shumë. A i man që të fjalë? Po shkë kryshe, ma shif Shqipnia nanën, po të nuk t'erdha ke shtëpia. E vras veten shtu del. Po sone ke shtëpia mrend vi, rëp. Din. Din trego tabelën e shtëpisë ku je, edhe më thuj tabelën ose më shit një bill që e ke të shtëpisë nanën që aty, një faturë që të ka në emër tënë e je burr. Te lë shoku. Jo, mos e kallzo live, se vjen në jo, Viktor, s'ka problem. Jo, shen ato adresa, më trego muj bill shtëpie, bill shtëpie. Që kjo ta, Bill shtëpi. qyre more, qyre ku ke more. Okej, rrish aty, i sekond. Rrish aty o xia. Trego mua edhe i bill shtëpie ti, bill shtëpie më faturë, edhe i faturë. Numër Numër tramat. është emri jem. Po tramat ka sa dush më ta shifsha gruan, tramat ka Po sa shifsha. dush. Më trego mua faturë. O ty do ta shi motrën, do t'i pres fëmijët më shof or pjell nane. Or ka me ta therr fëmijën o kar, ka me t'i therr fëmijëtër, ka me t'i therr fëmijët mrena. Hajde këto. O nxirë më një faturë në emër tan, më lere më ato adresa. Ku di unë që një faturë në emër tan më pjell nane, një faturë, nxirë faturën e shtëpisë, se ka me ta therr edhe fëmijën, ka me të shi motrën, ka me të shi gruan, ka me të shi babën byth, ka me të shi Viktorien, ka me të shi fisin o motër shqir, ka me t'i shkërdhy edhe të vdek nërk i volër, ka me t'i shkërdhy të vdek o nën. Po jemi Nxirë, shumë mor. në gojë, more, shife, O more, nxirë, shife. o ta shi motrën, o ta shi gruan, edhe fëmijën ta shi mbytër, o ta shi babën, mor, ta shi nënën, o ta shi motrën, mor. Or 10 ditë ka me të një, ka me kam, o ka me të zanë ty, o ka me vdekër. O ka me ta shi babën byth, nënën pjell, ka me ta shi nusën e vllajt, ka me t'i shi nusën e vllajt atij ka qorrelit, ka me t'i shkërdhy dek, ka me t'i shi gjallë, ka me ta shi kofome në Arusha Pukt. O Arusha Pukt. O nxjerri mor i bill faturë, i faturë. O i faturë se ka me ta shi fëmin mor. Fëmin ka me ta shi m'goj, moj e men. Ik tani. Rëp shqir muti. O ta shifsha grun, ta shifsha mbyll. Shife, O ta se me shifsha të nusën e vllajt. O ta shif, o një tabel mor. Po di unë ku është ajo. Hajde, mor, peder, Ma se o, peder, trego më mor, i tabel. shife, ku O ma bicikletë trego janë, më o, i peder, tabel, shife. o të shifsha nusën e vllajt, o të shifsha fëmin, o të shifsha grun, o të shifsha nanën, o ta shifsha gjyshen vër. A ke gjyshen ti, afre e kokën. Ta Ja, kurven mos t'i hëngra mos. O ta shifsha nanën vër, o ta shifsha fëmin byth. Motrë shqir, në qo se nuk ja heq prek vllajt vet, kushenit vet, djalit tjesës vet, familjarit vet, këtë ze nga rruga e madhe. Kash. Edhe po dole unë TikTok, më shteni. Kash. Jo, nuk e kanë, nuk është ke shtëpia, nuk është atje. Nuk është ke shtëpia në Pukë, është më i vend jashtë shtetit. Nuk është motër shiri, nuk është. Hmm? Nuk është, nuk është. Është një shtëpi në Itali atë zia, po doja gjem edhe ato. Okej, në Itali e rëpshë. Në Itali e ta shifsha edhe nusën e vllajt. Ty, ty sha ka emrin ai kaçurreli, edhe ty do ta shi vajzën mbyll, ta shkardhej fisin mbyll. Edhe kush shkon ma ke Arusha, ja u shkardhej fisat mbyll, ja u shkardhej familjarët në Amerikë, në Europë, pjetë motër. Po do të kap o motër shirë, do të kap edhe do të kap, do të shkardhej motrën, do të shkardhej motrën. Ti nuk fle gjumë sone me aspirina, me aspirina Arusha box. Në Kazaki. Kush e njeh o çun adresën e, e vetëm ka 5000 dollar dëm shpërblim ma shkruani adresën direkt poshtë. Kush njeh adresën e Puks, Arush Puks, vllajt Arush Puks, familjes Puk. Kush ka 5000 dollar live i ke, ku të dojë t'ja shehun 5000 dollar. Kush ka adresën me video, adresën e Puk. Ty Marku, ta shi motrën New York. Ta shkardhej fisin New York ty. Atje futu New York ti, dil New York ti, ha. Dil ta shkardhej nënën mbyll, ta shi fisin, ti shi kufomat, ti shi fëmit mbyll.